Shkako ekstra nesër, oriz 99 cent, drumstick pulle kilogrami 2 euro 29 cent, sujuk shtëpia kilogrami 2 euro 89 cent, gulash gjevi 99 cent, krem kuzhine 1 euro 29 cent, bravo 99 cent, kek zamër 49 cent, letër toaleti 1 euro 79 cent, tablet për në larëse plus 5 euro 89 cent, shampon shauma 1 euro 99 cent, peshqir 1 euro 59 cent, gjoker me kofe 8 euro 99 cent, fustan për famra 5 euro 99 cent, patika për fëmi 5 euro 99 cent, Interex, ekstra lir, ekstra mir.